Donald Veshaj rrëfen momentin më të vështirë të fëmijërisë. Në vëmendje të dieshme në emisionin e tij, Donaldi ka rrëfyer momentin më të vështirë të fëmijërisë, i cili ka ndodhur pikërisht në vitin 1997. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Bilen e kemi edhe një histori, kur unë dhe Romeo kemi qenë duke fjetur dhe bie një granat dorën në oborrin e shtëpisë. Ne trembemi aq shumë sa kalojmë në temperaturë të lartë, dhe që pas asaj kohe pas trembjes, ne detyrohemi të vëm syze. Temperatura e lartë kaloi në sy, si i thonë, dhe shumë për ju dhe si kleqme, ka thënë Donaldi. E ndonë se sot asnjëri për tyre nuk mban syze, duket se ka qenë një moment shumë i si kleqëm.